Çmimi naftës në tregjet ndërkombëtare ka rënë në nivelin më të ulët që nga para pushtimit rus të Ukrainës. Sot në bursë një fuçi naftë shitet 92.24 dollar dhe ulja vazhdon prej disa ditësh e javësh. Pavarësisht uljes së vazhdueshme në bursë, bordi i transparencës, i krijuar për të vendosur çmime tavan të karburanteve me shumicë dhe paketë, nuk po bëhet i gjallë për ndonjë ndryshim. Më 11 gusht, bordi njoftoi rritjen e naftës me 5 lekë. Deri në këtë datë, nafta në vendin ton tregtohej me 216 lekë litri, por që nga ora 18:00 asaj dite, nafta tregtohet me 221 lekë litri. Në njoftimin e tyre të fundit, bordi u kujdes të sqaroj opinionin publik se jo çdo lëvizje bursës së naftës bruto reflektohet në të njëjtën kohë dhe në të njëjtën mas në bursën e gazoilit dhe benzinës. Pasi sipas tyre, llogaritjet bëhen bazuar në një formulë që merr në konsiderat çmimin e blerjes në bursa, taksat, kostot operative, marzhin e fitimit, kursin e këmbimit të dollarit, moneda me të cilën blihet nafta në bursa. Por sërish llogaritje dhe formulat e bordit kanë treguar se nuk ecin në përputhje me ato që ndodh në tregjet ndërkombëtare, pasi shqiptarët vazhdojnë ta blejnë akoma naftën me çmim më të lartë se sa duhet realisht.